Edhe pse për vjetor është lëndësi në harres të kujtohet 25 vjetori fitores së Partisë Demokratike me 22 mars 1992, e para parti që konkuron të ishë Partinë e Punës pas 25 vitesh. Është kjo arsye që ishë kryetari Bashkisë Shkodër Filip Guraziu e fillon me falenderim për këtë kronik kujtimin e asaj dite. Me të falenderoj që na kujtova këtë datë, shumë interesante, pse është një datë që nuk duhet me harru. Një datë që na ka pas ngjallë shumë emocione, pse ishte hera parë, do më thonë që mas luftës dytë botënore, gjatë mas periudhës komunizmit, që një parti opozitare me trashëgimtare në Partisë Punës, që ishte Partia Socialiste, arriti të fitoj bujshëm zgjedhjet. Kjo ishte një kishte emocionet mlaja, ishte një fitore e madhe, vite mas një viti shumë të vështirë të politikës shqiptare të 91-shit, shumë të vështirë me ju kujtohet me grevat e uris të minatorve, derisa arriti edhe me ngjarjen tragjike dy prillit e kështu me radhë, qeveri teknike, edhe jep të shpresa të mëdha për një të ardhme të re të Shqipërisë. Guraziu thekson se shqiptarët kanë shpresuar shumë në atë kohë nga Partia Demokratike. Kanë kalu kaq vite, edhe Shqipëria është transformuar. Megjithëse shpresat tona për një demokraci ashtu si e duam ne, ala nuk e kena. Ne kena dëshëru që të ecim me një shpresë të madhe drejt Evropës. Edhe është bën çmos që të ecim. Mirë po, shohim që kanë kaluar 27 vjet edhe ne Europa ala na jep detyra shtëpie, që ka lidhje me një trashëgimi kulturore që kemi pas ne historike edhe gjatë periudhës së diktaturës komuniste. Shenjat të cilës i kemi edhe sot. Pra, me ato që kemi dash ne, jo vetëm unë, po me Qashov, ne kemi prit ma tepër, në gjithë politika shqiptare. Me gjithë atë duhet jemi ndërgjeshëm që shumë është bënë. Shumë është bënë këtë vend edhe përparimi është i madhë. A duhet përkujtuar kjo datë në mënyrë të organizuar nga Partia Demokratike? Them që po, duhet është bënë edhe pse edhe unë ishe i befasum në kjo intervjisë që më takut sëtë. 25 vite më parë, Partia Demokratike ishte në shesh duke festuar fitoren, ndërsa sot, pas 25 vitesh, është në protestën e nisur me 18 shkurt për ta vazhduar në çadër. Për një qeveri të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme.